për zgjedhjet e ardhshme parlamentare dhe lokale, ashtu siç është sot. Dhe kjo formulë që do të aplikohet pas këtyre zgjedhjeve. U përpoq që të kapte komisionet zgjedhore. Nuk i kapi dot dhe u tërhoq. Kjo është e gjitha. Ne unë para pak u arrit një dakordësi e qartë për administrimin zgjedhor, e cila përfshin në radhë parë identifikimin biometrik në masën 100%, një komision zgjedhor qendror i cili riformatohet tërësisht si pas një formule tërësisht të re. Sot ne në shumë qartë propozuam një formulë për depolitizimin e komisioneve zgjedhore me përjashtimin e administratës publike për këto zgjedhje nga administrimi zgjedhor, formulë depolitizimi cila u refuzua nga Edi Rama dhe Partia Socialiste. Megjithatë, për këto zgjedhje që vinë dhe për zgjedhjet e ardhshme lokale, komisionet zgjedhore mbeten ashtu siç janë. Depolitizimi i administratës do të kryhet vetëm pas tyre, e kjo është tashmë shumë e qartë. Për gjithë shqiptarët është e qartë si drita diellit. Edi Rama donte të kapte komisionet zgjedhore, nuk i kapi dot dhe refuzoi depolitizimin tërësisht. A jemi të kënaqur me Vasili Mutari? Faleminderit shumë për durimin, edhe për punën, edhe për mundimin. Ndoshëm pra deklarata bëra nga dy përfaqësuesit e opozitës.